Për shëndetje dhe mirëse erdhë në episodin e dytë të Me talk. talk. Në këtë episod do t'jeni me mua Adelën dhe me mua Elisen për diskutuar një temë që i përmban të gjitha një gjyrat. Personaliteti është një aspekt i thellë i identitetit të një personi. A i vendosë mënyrën se si në silemi dhe projmë apo edhe ndjenë. Si që kuptua, sot do diskutojmë për personalitetet dhe kjo temë do diskutojmë nga ne të dyja, sila jemi dy karaktere komplet të ndryshme, ekstroverte dhe introverte. Atëherë, si mund ta kuptoni se çfar personaliteti keni. Online uh, gjenden kujtete të ndryshme mbi personalitete të cilat japin situata të ndryshme dhe ju do të vendosni aty mënyrën se si ju veproni gjatë atyre situatave. Fillojmë me pyetjen e parë. Ne kemi përgatitur sot disa situata, të cilave do ti përgjigjemi në bazë të vetes ton dhe kështu edhe ju që na ndiqni do të mund të përgjigjeni për të njohur diçka më shumë mbi veten tuaj. Atijher pyetja e parë është Uh, cilat janë disa karakteristika të cilat uh, përmbajnë persona që ju keni afër. Personalisht, personat që unë kam afër janë ekstrovert. Duke qenë se unë jam disi introverte, personat duhet të jenë ekstrovert sepse duhet të niset disi biseda. Ndërsa me mua ndodh komplet e kundërta. Unë jam ajo që nis bisedat në përgjithësi sepse e kam shumë të lehtë që të përshtatem me njerëz të tjerë, edhe uh, në momentin që personi përballë ma jep mundësinë, është shumë e kollajt për mua që të nis një bisedë apo një miqësi, uh, kurdo që më lidh nevoja ta bëj. Uh, Pyetja e dytë është, me çfarë fjale do të ju përshkruani personat që keni rreth jush ju? Unë mendoj që do thonin energjike ose që si mbyllet goja, me që të gjithë kanë hallin e vetë dhe mendoj që këtë problem kanë ata që janë rreth meje. Ndërsa unë mendoj se si do të më thonin serioze ose pak e ftohtë, pasi kjo është edhe përshtypja e tyre e parë për mua. Pyetja e radhës është çfarë bëni ju në kohën e lirë? në kohën e lirë mua më pëlqen të dal pak nga ajo zona e komfortit, madje ndonjëherë jap edhe sfida vetes, si për shembull, të fik internetin për një javë dhe të shkëputem pak nga kjo bota virtuale. Ndërsa mua më pëlqen jashtëzakonisht shumë uh, rehatia që të jep të qëndruarit në shtëpi, sidomos kur shtëpia është e pastërcisë, pëlqen që të rinë në shtëpi, lexoj një libër, shikoj një film, edhe po nuk më pëlqen shumë të dal në përgjithësi. Ndërsa pëjtja e 4 dhe e fundit është, qëfar është një veçurit e këvetja që nuk të kanë difmuar apo nuk të përqenë shumë? Personalisht do njëherë më ndodhë që bëhem pak e turshme në disa situata kur nuk duhet të bëhem e turshme edhe më ndodhë që fikem pak edhe nuk shprej do të gjitha gjitha që dua, por uh, kjo ka të bëhem më shumë me menajimin e emocioneve e cila në qofse punon pak me veten mund të arrijet edhe të bëhet, uh, të mos bëhet për një problem. Ndërsa për mua unë do thoja se e kam pak të vështirë të ndryshoj për shtypjet e para të kënjë person ose në një situatë, e cila gjë me ndoj se është shumë negative të kënjë person, pasit në gjithmonë duhet të shojim anën e mirë të gjërave. Dhe me këtë shpreja kemi arritur në përfundim të këti podcasti. Unë një le takim të premë në ashme në kolegët tona, për sot, mirë, mirë pafshim.